Partia Demokratike e Kosovës shpreh qetësimin e saj më të thellë për gjendjen e krijuar në vendin tonë, veçanërisht kjo që lidhet me situatën e furnizimit të rregullt me energji elektrike, e cila po bën që qytetarët tonë t'i vuajnë pasojat e rënda dhe po krijon pasiguri të madhe tek të gjithë. Paralajmërimi ynë se kjo krizë kërcënon seriozisht furnizimin e rregullt dhe me çmime të përballueshme të qytetarëve dhe bizneseve, duke rrezikuar kështu stabilitetin ekonomik, mirëqenjen e qytetarëve dhe vetë sigurinë kombëtare, doli realitet. Partia Demokratike e Kosovës propozon që më njëherë të ndërmerren këto masa. Të shpallet gjendje emergjente e furnizimit me energji sipas ligjit për energjinë, të vendoset çmimi tavan për tregun e brendshëm dhe devijimet nga ky çmim të subvencionohen nga qeveria. T'i kthejnë në konsumator të rregulluar të gjithë ata të cilët janë në tregun e lirë, me qëllim që të bëhet socializimi i kostos së tyre të importit të energjisë për periudhën sa kjo krizë do të jetë e pranishme. T'i hiqet tantiema në qymyr kekut dhe proporcionalisht të ulet çmimi i shitjes së kësaj korporate, me qëllim që ky përfitim të bartet tek konsumatorët final. Të trajtohet me prioritet deblokimi i linjave të transmitimit me Serbinë, të cilat janë bllokuar nga dhjetori i vitit të kaluar, në mënyrë që të evitohen kostot e larta të transmisionit, si dhe të lehtësohet tregtimi me energjinë.